prvo da pozdravim ovaj skup ovde, jako, baš mi je drago, prvi put se nalazim u ovakvoj atmosferi i baš mi je nekako interesantno da se, da počnem razgovor o sportu koji je bio za mene jedan doživljaj, veliki doživljaj. Për mu, për të të shëndera dhe këna si e veçan, për asyë se nuk kam pas rastin, me qenë një loj për mënej atmosfere kështë edhe me bashkëpisedu, edhe për flitet për sportin, për mu është një ndjenjë normal shumë e veçan. Zovem se Zumra Kabashi, potičem iz jedne male sredine, došla sam ovde kao eto, došljak u Mitrovicu, inače sam iz malog Zvornika. Emi jem është Zumra Kabashi, faktikisht po marrë për një vendit shumë vogël, është Zvorniku i vogël, që gjithë qytetë prej kërë nga ta marrë dhe. Sportot sam počela da se bavim još iz osnovne škole. Edhe sa i përket sportit kam fillu e faktikisht me sport më marrë qysh për shkollës fillore. Sport je naravno košarka, jer je tad bila najaktuelnija. Edhe ja, ty pas parasysh se si sport shumë më aktual ka qenë basketbolli, normal që edhe unë si femën kom vendosë më marrë me basketbol. Liga koju sam ja igrala tad u tom periodu, to je bilo davnih nekih 85. i 86. godina. Bila je Republička liga. Sa i përket ligës, për cilën po flasim ligës basketbolit, po flasim për vitet 85-86, edhe kjo ka qenë nivel Republika. Mojom udajom u Kosovsku Mitrovicu, tad Kosovsku Mitrovicu, počela sam se bavim da igram za tadašnji klub Trepča. Edhe na tko, a tërë është qujtë Mitrovica e Kosovës, që që ne jetë një qytet, të kemi ljujtë për klubin basketbolistik Trepča. Mogu da kažem da je tad bila košarka na jako visokom nivou. Ja kad sam došla, onda je, bili smo u finalu za ulazak u drugu saveznu ligu, bivše Jugoslavije. Edhe mu ime tonë që basketbol e nako me të përtejtë ka qenë shumë i avancum, edhe është për cilë shumë, edhe nako kam qenë, faktikisht është bajt vec edhe finalja për ligën federative, pasaj potë. I normalno, mojim dolaskom ušli smo u tu saveznu ligu, doprinos moj je bio dosta visok, ja sam na poziciji playmakera igrala, tako da je organizacija cele utakmice bila u mojim rukama. Malo da se pohvalim. Moj me tonë dhe duhet me falendru edhe vetëm për ashtu se organizimi krejt lojës, për ashtu se gjatë kohës sa kom ljudë basketbol, kom qenë playmaker. Playmaker e bia na i personi cili kërësisht kujdeset për tupin edhe aktivitetet rrët lojës. Edhe kjo ka qenë ndoshta edhe ajo që e ka sillë, po më ndaj rezultatit në dëshirushme dhe të asaj kohë. Normalno život teče dalje, tu su deca, tu je familija, sve je to, godine idu i morala sam da se poučem iz sporta, ali nikad nisam ostavila po strani jer uvek je televizor, tu su utakmice, tu je moja porodica, je sva je sportska. Muž mi je igrao rukomet, doduše on je i dalje aktivan, muškarci su takvi, a mi žene moramo da se bavimo i sa decom i sa kućom i poslovi i sve to, tako da ja sam morala se malo poučem, ali u posleratnom periodu opet sam počela da igram košarku. To je sad ovako jedna interesantna situacija. Ja kao majka i moja čerka koja je imala 13 godina tad, neki 99. 2000. godine, i bili smo u istoj ekipi, igrali smo zajedno, to je jedan izuzetan doživljaj kad na teren izađu majka i čerka. Edhe mu ime thonë që të e pas parasysh edhe tash rrjedhën angazhimet familjare, parasysh edhe gjatë martesës tani vinë edhe obligime tjera, vinë fëmijë, edhe kujdesin dhe i familjes, normal që mas një kohet caktume më shdosht me lanë basketbole, duhet me cekë edhe ato që na një parkor me rrjedhën për një familje, posa që reshtë krejt familja jem që merëm me sport, jem sportes, burim për ndryshe e kam handbolist, a i është ende aktiv, edhe në diçka interesante ndërsa që du me nda këtë me ju vesante është po ashtu që gjatë periudës 99-2000 me njerë mas luftës, unë një prapë këm vazhdu me basketbolin edhe këm fillu me lujtë faktikisht bashkë me vajzën teme cila në ato ka qenë 13 vjeqare, edhe kjo ka qenë një ndjenë shumë e veçanë për arsye se unë si nanë edhe e si qikë shumë e re, po unë përbëse që ka qenë një përvoj shumë e mirë me asaj kohë.
Pa sad mogu da kažem, u suštini sport, mitrovički sport, je baš malo ostao po strani. Evo ja sam počela pričati malo o košarci, ali mogla bi da se uključim i u rukomet i odbojku i sve ostale sportove, ali nema investicija velikih u sportu. Pa dobro, onda ja, evo, da kažem, to je taj moj sportski život. Normalno, zajedno sa ćerkom, sa mojim iskustvom košarkaškim, ja sam prenela na mlađe generacije, bila sam jedno vreme trener košarkaškog kluba Trepča ovde. Bila sam čak i u reprezentaciji Kosova, ali s obzirom da su malo okolnosti bila ovako malo teže, tako da nisam mogla da nastavim. Bila sam i u Olimpijskom komitetu Kosova kao potpredsednik. Čak sam bila i član Čak sam bila član i upravnog odbora Košarkaškog saveza Kosova. Eto tako, to je to moja jedna uža biografija. Sad sam trenutno ovde, ne bavim se, nisam uključena čak ni u jedan klub, ni u Košarkaški savez. Tako da samo posmatram utakmice sa strane, na televiziji. Eto, to je toliko. Već drugi napak, jer mi to će kjeriš već pjesa par, prazno će pjes tjera, tam pjesa dvita, dhe pytjet e para dhe dyta, me siguri ta një ndërlidhen kem që me besedu. Ajo që u thash, faktikisht që Zoja ka pas me të vërtet një shumë të pasë në jetën e saj sportive dhe në mesin e gjitha tjereve ka qenë, po mendoj, edhe pjesë edhe antare e Federatës Basketbollit Kosovës, edhe për disa vite edhe Komitetit Olimpik të Kosovës, që që me të vërtet është një periudhe e bëjshme, po mendoj, sportive. Po që për momentin po tëtë nuk është që jam komedit sa aktive, po të pak të ndeshjet basketbolistike, po jo vetëm, për ashtu se për me në thamë muj me diskutu edhe sa i përket handbolit edhe sporteve tjera, po jam shumë aktive në shikim për në tyne ndeshjeve që në ndodhë në televizija. Fala të në. Zotere. Jo, urnëni. A, në që shumë. Edhe unë i përshëndes gjithë pranishmit këto që kanë gjithë kohë me ardhë dhe me i ndëgju rëfimet tona. Tako dhe ja, velik pozdrav dhe se vas, koji ste tu, koji ste našli vremë da putete tu s nama da nas slušate. Jam Linda Haxhimehmeti. Moje ime je Linda Haxhimehmeti. Jam Lindja Mrit Mitrovic. Ovde sam odrasla, ovde sam krenula svoj život. Këtu e jetë kontributin anjo, nuk e vam shukit me. Jash uvek dajem, trudim se, odnosno da dajem svoj doprinos, jash sam tu. Për ndryshe jam e martume, jam non e dy fmive. Ja sam o ženina, imam dvoje dece. Udat. Da, sto ljudi sam ne i kada njeve pa potreban se. Jo, pokrusite bërse. Edhe për mua është hera e parë që dalë para një audiencë të tillë, edhe me rëfy diçka për jetën sportive. Tako që za mene e prvi put da sam ispred vas tu, ispred publike, qisto da pričam nešto o svom životu. Në fakt është një emocion i veçantë që unë e kom prit gjithashtu me emocione këtë kohë edhe me ardhmë të aku me juve. Ja, i mislim da je ovo neka posebna emocija, po što sam na neki način i jedva čekala da budem tu s vama i da se obrutim vamo. Për ndryshe, karriera jeme sportive ndërlidhet me kampionatin botëror të 82-shës në fotbal. Ndeshja finale Italia-Gjermania, ku ka fitu Italia, kampionati u majtë në Spanjë. Shtë se ti që svetsko prvenstvo, ato pamtin veoma dobro, bila i Italija, Španija, to je bilo finale, to je bilo, kao što sam rekla, i svetsko prvenstvo, i ako se ne varam, pobedila i Italija u to vreme. Në fakt, Gjermanija, Italija, a në Spanjë u majtë kampionati. A, Italija, Nemačka, dok je u Španiji održano svetsko prvenstvo. Kjo është ajo hopi jemi i pare në sport, kur nona jeme ka vrejt interesimin sa jam onë
për sportin, çfarë talenti ka? I to në neki naqin to e bio moj përvi korak, jeli majka në neki naqin ju videla i ona, da imam shlus kao za taj sport. Edhe nga ja ko kom fillu, do më thonë prej të dhe të dyshës, jam aktive në, kam qenë aktive në fakt si lojtare në handball. E čisto da znate da to je bilo svjetsko prvenstvo, ali ja sam uvijek bila aktivna što se tiče rukometa i dan danas se trudim, mislim da ostanem u tom. Možda neće kaći što je mir? Možda što se tiče početka, to je bilo to, veoma kratko nešto o sebi, pa onda ćemo danas raditi. Okej. Omir. Ja mision. Jo, super. Përshëndetje për të gjithë. Pozdrav svima. Për panelin, për zonjat, za njushat, dhe për të gjithë juve që jeni prezentu. Za sve vas, za drage panel kanalistkinje koje su tu za vas. Për organizatorin. I posebno naravno i za organizatora. Do šta pak po e priši struktura ne mošes? Možda malo na neki način struktura što se tiče godina, možda malo kvarim na neki način, ali nadam se da. Ok, për ndryshe, dhe ndryshe quem Ajet Shosholli. Odnosno, kao što je gospodja rekao, ma ime Ajet Shosholli. Dhe Mitrovice, karjerën time sportive kam filluar si 12 vjeçar në ekipin futbolistik Trepqa. I što se tiče moje karijere, ja sam to krenuo još kad sam bio 12 godina i krenuo sam sa futbolom, naravno, to već u reprezentaciji Trepqa. Futbolski klub Trepqa. Futbolski klub Trepqa. Dhe normalisht kam vazhduar dheri të ekipi seniorve. I onda sam polako krenuo i sa seniorima. Da. Dhe më thëmë kam kalu gjitha grupëshët dhe dheri në vitin 67 të kam qenë pjesë e Trepqës, dheri sa për 2 vite kam qenë edhe pjesë e ekipit të remontit, si futbolist të kjojnë gjithë një. Pito vjetë godin e 67 dhe to sam bio së Trepqën, pa onda sam krenuo sa futbolskim timom remonta. Kao igrač. Kao igrač. Eve, pas taj karjere mund t'ju them futbolistike, si futbolist e kom fjallin, e kom kry në moshe shumë të re, në moshe 26-27. A, okej. I karjeru kao igrat sam zavrshio prilično rano, tu nekde 26-27. Dersa, karjeren si trener? Do kao trener? Kom fillu shumë heret në moshe 28. To sam krenuo veoma rano, u moje 28. godine. Dersa, Shem shok të mi, gjenerat të eme, ka lujtë dhe ka qenë atë, unë e kom fillu me zene trajnir. Znaqë, do ke moja generacija, oni su još krenuli, mislim, da igra ju to, ja sam u to vreme postao trener. E tash, një karakteristik, pa me modesti, po edhe ma, gjatë gjithë kësaj kohë, nuk kam pas pa uzë, du them, si trajnir, ma thonë kam qenë aktiv, tjeri në ditët e sërme. Mislim da ovo neće da bude previše o meni, ali mislim da čisto da znate kao karakteristika je da ja i dan danas, mislim još od tog vremena, još sam aktivan i još se bavim sportom kao trener. Prej vitit 75, dimjena që në 75, në mënyrë profesionale, dhe me thonë puna ime ka qenë futbolet, dhe me thonë mirën vetëm e zene futbolet. Prej vitit 75. Znači, od 1975. godine sam se bavio futbolom, jer to je bio na neki način moj zanat, to je bio futbol. Prhet par në Trep, nošta prejet zespa, prhet par në Trepqe, që s'ka qenë në Kosovë, s'ka qenë ajo pomende ishtu tradit, kemi formu mardhanje pune 5 trajner, për herën e parë, më thonë është në në ligën e dytë ishtë federative në Trepqe këto. To u Trepqe, znači u timu, mi smo stvarili pet, ako sam dobro shvatio, mi smo imali već 5 trenera. Radni odnos? Radni odnos, za 5 trenera u profesionalnom odnosu. Qënë nuk ka qenë karakteristike, do më dhe të gjithë klubet tjera ka qenë mjërë amatora, na mjërë profesionale, prej vidit stakër. Znači, dok su drugi klube bi bili kao, imali te trenera, ali kao amateri, mi smo bili profesionalci. Preja svoj kod, më thonë, po nejsi mjërë profesionale si trener.
I znači još od tog vremena radim kao profesionalac u, u ovoj struci, kao trener. Popolore tvoje mu diba s kime mengulj po vetru po futbolu. Ono što kaže u narodu, ja ne znam kako da stavim, mislim, možda Excel, da, Excel da kucam, ali problem je o tome da što se tiče trenera mislim i futbol. Mi je znači, gjatë të ne viteve dhe më thonë, nuk kam ndru shumë ekipe, shumë klube, i kam, edhe pse s'kom pas pa u sashtë dhe njerë, janë gjithë 4 klube në karirën time që kam punu dhe me tani, dhe më thonë, mësh Kosova, e Vushtris, Trepqa, afer 15-16 vite, Prishtina 15-16 vite, Vlazdimi afer 6 vite, dhe Shkëndia të Torës 2 vite, që gjitha ato bënë afer 4-2 vite. Okay. Znaci, u totalu mi pričamo 43 godine mog rada kao trener. Jedno vrijeme sam bio, ako sam dobro zabeležio, Kosova iz Vučterna jedno vrijeme, pa onda Trepča za 15 godina, pa onda Priština tu negde 15-16 godina i Vlaznim iz, iz Đakovice za, iz ostali, mislim, za ostale 2 godine. Tako je 6 godina i 2 godine Škandija tešao. I Škandija i Setova, čeo je otprilike mu dođe oko 43-44 godine rada. I taš, ndoshta po jetë gjas pak, po knasija ime me male, si trener të në pofoli. A shtu si ti që mene, mislim, maja najvishë zadovoljë. Në klubin, ndoshta një ndër klubet më të mëlaj në, në Kosovë. Možda i nekim, može se reći, najvećim klubom na Kosovë. Ajo është Trepqa. To je bila Trepqa. Për herë të parë, në historikën e futbolit kosovar, kemi arritë që në vitin 76-77 të plasohemi në ligën e parë ishtë federativë të Jugoslavisë. I po përbi pulca në 77-77 smo mogli kao futbolski klub Trepqa da budemo u ligu, u Savinoj ligu. Prvoj Savinoj. Prvoj Savinoj ligi je bivše Jugoslavije. Ty ka qenë, dhe më thonë, historik për Kosovën, historik i ka qenë. I to za Kosovë narod je historiski događaj. Dhe, në vitin 78, në Trepqen gjithashtu, për dyshe e maj dhe ta mandatë, 24 maj, sepse në Beograd keni luë në finalët të madhe të ishë Jugoslavis. I tako që fam ti moj i to datum, to je bio 24 maja 78, to je bilo finale u Jugoslaviji. A ju kon detin dhe shoku tipe që të shatë? To je bio rađen dan druga tipe, zato pa ka vi ste mladi, to je bilo mlada nije dočekao. Qa shtu ka qenë atëherë? Ose, po më dojnë ose kupa Jugoslavije që? Ile je bio tako zvan kup Jugoslavije. Në Në dy është majtë në Beograd në Marakani, ka thonë stadiumi Zvezdes. Inaqë to se odigralo u Marakani, to je bilo stadion po, Crne Zvezde. Para 50.000 shikuzve. Tu je bilo negde oko 50.000 gledalaca. Jo, kemi u përndyshe me Rijeke, kemi taku në finale me Rijeke në ekipe Kroacis. A mi smo igrali sa Rijekom u finalu, Rijeka po. Ekip Kroate, po. Hrvatske. E dhe kemi hup në, në, në vazhdim, dhe me thonë pas të një minutë, ja, po, pas vazhdimeve, në minutë e 112, kemi hup lojën, kemi pranu gol dhe kemi hup lojën një mesin. Posle për dëgjeta, ka smo dobili taj, taj gol, i onda izgubili mesin. Izgubili mesin. Mirë, kom knatësin që kom qenë, dhe me thonë pjesë. Mirë, nëse zgapoj, po folim për futbol, sportin Mitrovica, së shto? Nuk isha zgjenu për tjetër. Adhe, është knatësi e ime, Ndajve sportive, njerëzore, ashtu që kam qenë pjesë e Trepqes shumë vite, dhe që Trepqa është një ndër klubet, ka qenë një ndër klubet matë mëllaja, jo e të në Kosovë, mirë bo, mund të theme dhe në ishë Jugoslavi, një ndër klubet në është edhe matë organizuar. I ima e që në umu da neću sad da se shirim, mislim, pošto pričam o gradu Mitrovice, ali treba da znate i to, mislim da je Trepča, s obzirom na rezultate koje je imala, bila je poznata ne samo ovde, nego celokupno, to jest region za sigurno, ali bila je veoma jak tim, veoma organizovan i veoma profesionalan tim, što retko gde bi mogao naći, mislim, negde u regionu takav profesionalan tim. Ok, mos edhe një karakteristik të Trepqes, apo të futbolit Mitrovica, s'ta thonë, që Trepqa për marë një rekord në ishë Jugoslavi, për 28 vite, ka qenë antarë, dhe më thonë, nuk karo asë njëherë nga Liga e 2 federative. Kemi qenë edhe antarë i Ligës Parmirë, për nuk karo e marë rekordin. Shtu, për të më thonë, që asë njëherë nuk karo prej Ligës së 2 federative. Prej viti e majë mene dhe kur kemi hytë, dhe më thonë, kam qenë mi pionet, prej vitit 60, Deri në vitin 88 ka qenë pjesë e ligës së dytë, domethënë ish federative, që ka qenë ligë profesionale.
Imajući na umu da mi smo, mislim, Trepča je bila deo lige, federalne lige, savezne lige, to je bivše Jugoslavije, također je veoma važno kao karakteristika da se zna da od 60. godina do sve do 88. godine mi smo ostali, mislim, u toj saveznoj ligi i nikad nismo ispadali kao klub. Rekordi nam je i to je na neki način rekord na bivše Jugoslavije. Mirë, nuk e matje për nuk s'kisha me zgjatë, me lëllë, po pas taj nëse ka diku shpyti, mund po lidhë me këtë nuk kisha me... Shto se ti që ovo së prvo të e nuk da, ne që mund kisha marë, do më e kohëra dhe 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 se sećate, mislim, isprošli, bila to je da je neka utakmica ili neki svoj doživljaj koji mislite, koji vam je ostao kao u memoriji, tako. Propiti, ja što se lažno došla njen deš, ja po čka da ću ovdje škaću i kao med men je pre asaj koje ću pomnei saš mora. Da, ne mora da znači bilo kad, ali nešto što vam je ostalo kao sećanje, što se tiče vašeg. Mogu da kažem da je, ipak mi je najviše ostalo u sećanju to što je, kad smo ušli u drugu saveznu ligu, to je bilo finale Republičke lige, igralo se u Kosovom polju, utakmica je bila jako teška protiv ekipe Kosovog polja Trepča, u poslednjim sekundama dva razlike smo dobili utakmicu, to je bilo nešto izuzetno. Neopisivo, mislim, taj moment ulaska u savezni rang, to, pogotovo što je to u pitanju ženska košarka, što se uvek se gledalo malo sa nekom rezervom ženski sport. I dan danas je tako, mislim, bez obzira, uvek se više je investirao u muške sportove, ali ženska košarka je tad bila na vrhuncu, imali smo jako dobru ekipu. Nije se gledalo ni nacionalnost, ni ko je odakle, ko je šta. Zaista je bila atmosfera fantastična i ta utakmica mi je bila, evo i dan danas ja 35 godina sam ovdje na Kosovu. Ne zaboravlja se, mislim, to je nešto izuzetno, pogotovo onaj ko voli sport, nema šanse da zaboravi bilo koji detalj iz tog perioda, bez obzira što godine idu, vreme prolazi, to je neminovno, ali sport je sport. Do të përpiqe me përmblirë, prapo të që kryesore është ajo që ndeshen që e mon men, ka që ndeshen me përshkësovën, është lujtë ndeshja në kodet Ligës Republikane që ma vonë është tentu për me mri në nivellin federativ, Ligën Federative, dhe po thot që një ndërdeshjet nështë ta mas shumë të që i ka bërë përshtype dhe që e mon men, faktikisht ka qenë kjo ndeshjet, e pas për asyush se ka qenë ndeshjet shumë e vështirë, për asyush se Kosova është njohë qysh edhe atëherë që ka qenë ekip shumë i mire, ka pas ekip e shumë mire të basketbolet, fatmirësisht të vëtë ne kem arrit me fitu, me dy pike për si, në momentin e fundit, edhe për këto vite, kaq vite që ka kalu për në një sportin e basketbolit me siguri që ka dhe shumë tjera që ka me thonë për në një që ka me ndohë, për kjo është ashtë një moment e veçan që i ka met në kujtet. Shlo bëna kështë nështë. Pa evo, pošto sam spomenula... Da, pošto sam si rekla i to što se tiče ženi, to sam zavrra. Parashy se thale maherë që maherët kur nuk është këqyra ajo për shembull që mbrana ekipit ka pas një entuziazm shumë të mirë dhe kur është këqyra ajo për shembull cilët nacionaliteti të konë njoni apo tjetëri është lujt një loj ekipore dhe kjo loj ekipore ka vonë në rezultat. E për meni i pashtu që arrova me cek që edhe gjinia femërore të pas parashy se sportit tek femrat edhe sot e kësaj dite shihet ndryshe, parashy se ma shumë jetët rëndësi në shta sportit ku dominant gjinia mashkullore, që ndoshta kjo nuk është edhe drekt në familje, në shtinë. Još nešto? Da, slobodno, da. Pa evo, pošto sam spomenula malo ranije da prvi utisak posle, u ovom posleratnom periodu, moj prvi izlazak na teren sa ćerkom je bio izuzetan. Mislim, gledao se sasvim drugčije,
moje iskustvo I njena mladost na terenu su izgledali jako interesantno, mislim. To je jedan izuzetan doživljaj za onoga ko može da doživi. On faktikisht e thashe dhe mare, për vojën time që kom pasë edhe me vajzën, që në atë kohë ka qenë vesë 13 vjeqare dhe për mu me të vërtet ka qenë një përmbushje, kështë personale be imi aty pas parasysh që përvoja ime në këtë sport për kaq vite, edhe në anën tjetër ka qenë edhe vajza ime që normal është e pa përvoj, përmendoj në sportin, edhe besoj që përvoja ime dhe pa përvoja e saj në farë mënyre e kam përmbush një anën tjetër, edhe për atë arsye më kam etur kështë edhe si kujtim shumë I veçantë për gjatë gjithë saj kohë, ajo pjesë e ndeshjeve të cilat I kemi lëvizur bashkë. Kjo kishë më që, falim dhe erë. Linda, a e për fjallë? Ka njerë së pun pritë të dhe në pe kry. Qa me thonë për para? Qa me thonë për para, po. Në është vetë në gjallja e ka efektin e tiju. Unë shpresoj që na kina me I cekë ato që ka janë me blirë të madhe për neve, po edhe në interes për juve. Mi se trudim në narëm dhe kajshmë, ono është e najveshi utica lokalën me neki nacin në nërë život, ali takođe trudimo se da I kajshmë nešto što je veoma relevantno, interesantno I za vas. Se I përket një njërës, për shambu, një ndeshje që nuk muna me haru vas një herë, kërpej falje për vitin se më ka dollë primendjes, nuk jam e sigur të sartë, 88, 87, 88, 89, me siguri se po. Kër ne generata jem ka lujt me profesioniste, në fakt, borcin e Perizajt, ekipi Hembollit, gjithashto. To bilo më zhva sam dhe 7, 8 ili 9, ali mi smo uvek, kao ti, mi smo uvek igrali rukomet, mislim, sa profesionalcima. I u to vreme je bio borac. Iz Uraševca, oni su bili veoma profesionalan tim. Me thonë si Hembol, Mitrovica e ka pas, me në thonë shlirë primatin e lojes bukur, ku ta dion e taktikave të mira, shablonave që I kemi mësu. Po, borë si Ferizoj të konja për ekipeve që në konë konkurent fort. Po, për këtë ndeshin që po du me e thonë, është kohë kur Gjeneratat më të vjetra se na, se gjenerata jeme, kanë humbë pejnere. Edhe kjo po një entuziasm shumë I madhë I ekipit të Trepqes në atë kohë me mujtë borcin e Perizoj. Mund është me paramendu gjenerata me vjetë 15, 16, 17, ndërsa të e më konë ka 20 e kusur vjeqare, të më thonë më konë profesioniste në amatere në karriere e sipër, kemi fitu. Znači, pričam o toj utakmici, ne znam ništa drugo, neko samo zato da mi smo bili prilično mlade u to vreme I naravno pobediti neko kao što je borac, a u to vreme oni su bili profesionalni igračice I oni su bili svi, bile sve od 20 nešto godina I već dugo su se bavili, mislim, ono rukometom. Ja mislim da naš kolektivan rad, mislim, mi veoma smo bili aktivni I entuzijasti možda u to vreme I to na neki način nas je pomoglo kako bi postigli taj rezultat I pobedili u toj utakmici. Evo ndje ka qenë edhe periuda kur për para e majt turniret e vlasnë bashkimit edhe janë majt në për hembol, po kjasë gjithet, janë majt në Ajet të Sarajevës, ofër Sarajevës. Ne kemi përfaqësu Kosovën, ekipi I Trepqes. Këtërherë Rallazi në kara me shku. Takođe važno I istaći I to, da u to vreme se održali I turniri, to je bilo u Ajetu u Bosni I Hercegovini, I tamo su se održali ti turniri, takozvani Bratstva jedinstva. Pjesmar s'kanë qenë prej krejtë ishë Jugoslavisë. I naravno učesnici të svi ti sportske aktivnosti su bili reprezentanti, mislim, rukometni klubovi iz cele Jugoslavije. Kur I ki parasysh ekipet e hembolit, për shembol Slovenija, Kroacija, Bosnia, Serbia, Malizi, Kroacija, Krejt, kur shimë kontesh në shtetë para, Macedonia,
Vojvodina, krejt, gjasht republikat edhe dy krajinave. Ne e kemi në zonë tri herë venin e tret, një herë venin e katër. I vëm a vëhat në pista që i to, da u to vreme, poshte e bilo sviti šest republika i dve pokrajine, ali mi smo uvek dobili treće mesto i to tri put, jednom smo dobili četvrto mesto, što mislim da za nas u to vreme baš je bio korisan i dobar rezultat. Pun kujtot, momentalisht që ka me shtu alo, po... Ne bi znao možda šta da dodam drugo, ali tokom rasprave i diskusije sigurno ćemo moći onda da, ako imate pitanje ili tako to moći ćemo da nastavim. Pordani za to. Pomir, s'kisha pas dëshim me i përserit gjona, po tash që se këtejme retrospektives, atëre pashtu knasija dhe të të ka qenë me trepqen, ajo finalja, si edhe hyrja e parë në Ligën e Parishë Federativit e Jugosavit. Možda ne bi teo čisto opet da se nadovežem, pošto to smo već rekli, ali mislim da za mene je najbolji deo bio, mislim, to vrijeme kad je... Gjari, ti se rad, mirë, tani, pohom, došta tjem bërto modese, nuk me kom zakon për vete në shtetëpori, po, e gjithat, tani, kur këthera me ashtu një retrospektiv me Prishtinën për, po mej, dhe që zyrtarisht, jam trajneri i parë në Kosovë që ka u heq ekip në një ligë ish federative në ligën e parë ish federative. Znači, me ekipin e Prishtinës. Po statistikama, kad sam bio trener Prishtine, dolazi sa toga da ja sam bio profesionalni, mislim, trener u to vreme i za to vreme mislim da je u saveznom nivou ja sam bio taj jedini koji je mogao, mislim, iz tog ranga da bude na tako višem nivou. Treneri par nga Kosova që kao veç në Ligën e Parë i Federativit. Znači, prvi trener sa Kosova koji je bio trener u Saveznoj Ligi. Prvoj Saveznoj Ligi, bivši Jugoslavije. Mirë, tjetër kënaqësi për mua është gjithashtu me shkëndimet e Tetovës, që është një ashtu domethënë në Maqedoni. Tako që sa shkëndijam iz Tetove, kao što sam napomenuo. Për herë të parë, prej Ligës së dytë, kemi hi në Ligën e Parë të Maqedonisë. Domethënë për herë të parë, shkëndija e Tetovës në historikun e saj, ka hi në Ligën e Parë. I po prvi put je bilo u istoriji, mislim, kluba da su ušli u prvu ligu, s obzirom na to da su sve vreme bili u toj drugoj ligi. Një knaci shume mame gjatë karjere si në është. E të them edhe këtë se shumë po përmen në Ligën e Parë. Veç të them, Liga e Parë i Jugoslave, ka qenë një ndër prej eksperte vlerësume, një ndër ligë, dikun e rangume Liga e Tretë apo e Katët në Evropë. Jo që e thomë në nebë, apo e kanë të shumë eksperte. Ligën federative. Liga e para federative. Znači, prva federativna liga je bila bivše Jugoslavije i bila poznata i ona je bila veoma cenjena i u ligi, evropskoj ligi. Tako da i oni su znali, mislim, što... Si je treta, si je katra, to što je bila treća, četvrta u to vreme, može se reći i u Evropi. Tako da smo bili baš jaki. Jugoslavija je bila jasna. Një knac mirë, djeta jo 22 milion ka qenë prej Slovenijës dhe Maqedonijë dhe bërën rrët. Što se tiqe stanovnika, sigurno në prilike znamo, to je priča më 22 miliona. Ja, prej tom Slovenijë, Maqedonijë që i kopi krejtë. Slovenijës. Një knacije ime personale edhe profesionale, është që i kom pas, është që kom bashkëpunu me trener shumë të duaj, të afermu. I takođe moj najveći doživljaj da ja sam imao lično saradnju, mislim i sa najvišim trenerima, to je poznatim licima. Me Čiro Blažević në Prištin. Znači Čiro Blažević. Čika qenë i treti në bot në vitin 98, dhe më tova si selekcionu si Kroacis, me Kroacin ka qenë i treti në bot. I on je bio selektor, mislim selektor Hrvatski, je bio treći rangiran, mislim, na svijetu. 98. godine. Me një Abdullah Gegić. Abdullah Gegić. Në Trepqe dy vite, dhe më dhëmë, kam që si asistenti dine. U Trepqe dve godine, njëga sam asistire o tokom ograda. A i ka vitë në finalet kupës kampionve, Partizani Real Madridi, dy me një që unë kam qenë të mi kure e majat, ndeshe kure e ka uzheqë ekipin e Partizani, dhe më rrëdhë,
Në kupë, ta shosht ajo, dela e kupë kampione. Kupë shampiona. Kupë shampiona me Real Madrid në kampionë 2000. I seqëm se kupë shampiona ka di odigra Partizan i Real Madrid, i Partizan i izgubio ili... Izgubio 2-1 dhe ka u heqë për kreshku të Gjiqi. Taj koji je bio, mislim taj ovaj Gjiqi, to je bio taj koji je vodio Partizan. Kad duše pej pazarit. Odnosno, on je bio iz Novog pazara. Ka punu trepće me te dy vite, dhe më thonë. I radio sa klubom trepće. Pastaj me... Vladica Popović nga Beograd, ti znaš kako? Vladica Popović takođe je bio. 2 vite, na Trepče, asistent je ti kad je to, asistent. Asistent sam bio kad se... I cili ka qene fitus i kupes interkontinentale me zvezde në Japoni, me ekipin Cola Cola, të... Ono i ajo ekipa ka qene ku interkontinentale? I bio je pobednik interkontinentalna kupa, tako su ga nazvali, yeah. To je sa ekipom Coca-Cola. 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 Ja rekao kako su znali. Coca-Cola. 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 Dhe përveç asaj thash që është, do më thonë, ka më dheqe edhe vetë, do më thonë, është një knaci, ku, do më thonë, që une, po gjithmonë, do më në aspektin profesional, do më thonë, që me, kam pas, shtu, bom dhe i bashkëpunim, dhe, ajde, ta fema dhe këtë, prej vitit 86 dhe 9, kam qenë në këshilin profesional, së të shisare, këtë në ta, me një trajner shumë, përndej, dyherë ka qenë seleksionu si Jugoslavis Milan Milanić, Dujem Malazer, dhe ka qenë trener Real Madridit, kur i ka fitu dy kupat, edhe kampionatin edhe kupat. 4 vite në këshim profesional 86-90, dhere në shpërbërit. Takođe sam bio i ustrucom, što je pomenuo i gospodin, na ustrucom Savezu, sam Milan Savetom. Savetom, to je bio i Milan Milanić koji je pobedio, mislim, na to vreme je bio sa Real Madridom i takođe je donosio, mislim, prilično kupova, mislim, i samom timu. Znači, pričamo o godinama 86-90. Mir, če to pak čašto nije far retrospektive dvogr, po? To bi bila možda neka kraća retrospektiva. Međutim, një knesi, po tome, dhe profesionale, që i do më thonë, kam pas një bashkëpunim, do më thonë edhe me gjithë mirë, po, dhe kam më hejtë. Ale, s'kisha po me me zgjatë të se për. Znači, ne bi te možda više da dužim, ali glavno je to da smo imali tu, mislim, ono, saradnju, mislim, i sa ostalim ljudima. Sa i përket të pas parasysh që sportin Mitrovica, pa në përgjësi, imajući na umu, možda ta krenimo od vas, imajući na umu da sport u Mitrovici izgleda da je bio prilično ono, važan i ljudi su se baš nadovezali na neki način kroz sport, kroz bilo koji, mislim, sport. Baš to kaže i gospodin, baš i poznate ličnosti, mislim, koje su bili tu i koji... Je li to na neki način uticalo da i Mitrovica ima taj glas, mislim, renome, mislim, i vani? Pa svakako da je uticalo, svakako, s obzirom i rukometni klub, Mitrovice, Trepča je bio u drugoj saveznoj ligi. Ipak, više godina je bio u drugoj saveznoj, pa je čak bio i u prvoj saveznoj ligi. Tad, u to vreme, je moj muš igrao. A košarka je već bila na... Bila je velika posećenost, bilo je interesovanje za sport. U tome je problem. Nije bilo ove tehnologije kao danas, telefoni i kompjuteri i to. Ljudi su se bavili sportom i to je bio jako veliki užitak, mislim. Sport je... Čovjek se osjećao zdravijim i sposobnijim i za sve ostalo je uloga sporta bila jako velika. Današnje vreme je ipak malo teže. Kažem, tehnologija vidi se i po omladini koja je mnogo zauzeta kompjuterima i to jako malo se bave sportom. Čak se i u školama jako malo bavi sportom. Sad ne znam kakvi su uslovi po školama, da ne ulazi čovjek u sve te detalje, ali sport u čoveku je, sportski duh je jako važan.
ne znam, ne, možda, se ne, možda neko gleda ovaj, sasvim drugčije, ali ja kao bivši sportista i koji, evo što kažu, i svoju životnu sudbinu sam našla u sportu, jer mi je i muž sportista i onda sve vezujem za sport. Drugi ne, i možda nisu toliko baš opredeljeni za tu granu, ali ja kao osoba bez sporta ne bi mogla da pretpostavim, na primjer, ni jedan dan, evo, da okrenemo to. Pravo, pytja je kishtë të bëj kryesisht ato se sa në vërtet sporti në farë forme ka firmu qytetin e Mitrovicës, po përgjigja është ajo, që faktikisht është shumë e vërtet që sportist edhe sportistet në dërë vite e kanë afirmu qytetin e Mitrovicës, mirë po të njëjtën kohë kam pas mundësi jo veç me afirmu Mitrovicën si qytet, jo në vend, po edhe jashtë saj të pas parasysh që këto po flasim edhe po dëgjojmë për mënej edhe për sportist cilët i kanë kalu, po mënej kufit e qofë dë vendit apo të Jugoslavisë të asoj kohë po edhe dë vendit tjera. Edhe elementi tjetër që përmendi është ajo që shumicën e kohë është tash për vrejet që mungesa e cila përshkaktohet kjo kryesisht përshkakt teknologjisë e cila ka marrë një farë hovit, sidomos tek trit, edhe të pas parasysh që mungesa aktiviteteve sportive dhe trive me marrë me sport edhe me zonat tila një farë mënyre e ka zbe këtë aktivitetin që na si tri, për më ne e kemë pas gjatë asoj kohë. Nështë apo thotë, kjo kishë me qenë ajo një farloj dukurie ndryshe që ka qenë në atë kohë edhe dukuria që përshijet tani me vazhdimësi me teknologjisë. Po besej që është një farforme shumë edhe tri, për thotë një farforme kësha që si mës me pas kohë mjë kushtu, për më ne edhe aktivitetet sportive që për mu është shumë e të palogjekshme, për asve sa ta unë personalisht nështë ta nuk e kësha paramendu vetën, që të mësë në kohë të sotit në i të paktën edhe një ditë me kalu e pa posë për dhe aktivitetet sportive, të shka të tjimë. Po gjetë Zumra i shta i krejt ato që ka më dosh me polja dhe nuk kalon hapsin, që ka me shtu në shta pajtona me to kur thët që rinje e sotit ma shumë i ndonë mas shkencës, mas telefonave, kompjuterave, internetit, që ka na përpara, nuk i kemi pas këto lukse, me jo thonë. Me bo një pardalimi përpara në shta pajisit sportive e më konë matë shtrajta, që në ditë sotit jenë shumë matë lira, edhe në përna e kemi pas vullnetin edhe ilonin matë matë, se sa këta sot që e kanë. Kaže ono što je Zumra rekao, mislim da je prilično toga rekla, ne bih htjela opet da se ponovim, ali čisto da baš stoji to, da tehnologija, mislim, radi svoje u današnje vrijeme i više mladi su se posvetili na neki način tehnologije nego sportu i moram da istaknem i to da je u to vrijeme možda i sportski set je bio daleko skuplji nego što je sada. I opet ljudi su se, mislim, mladi ljudi su se opet hteli, mislim, da to kupu i imaju i da se bavi sportom. Për shembull, për gjeneratën tem, ka qenë mburje me i thonë dikujna, jam sportist, jam hembolist ose basketbolist ose kuta di, sot nuk e lunë në një rol të madhë, dhe nështë për futbolin që maherët ka njësë më komercializu për Kosovë, për hembolin tash ma vonë, për shembull, unë kom priti gjysore para derës palestrës sportive, ka ra borë, na u ka musht kryt, edhe na bëjshim hajgare, na u ka bo topi i hembollit, atë që ajo ka qenë ai lezeti, ai qefi i madhë. Sot, për shembull, ose po flasë për një 4-5, para 4-5 vjetë, kur unë i kom udhëheqë qikat e hembollit të treqës, nuk e dosht me i prit, unë jo shku para tyne, me i prit, me i lut, me i umar pajisjet telefonike, me i thonë zbanë se kjo është tërvitje, të pengon, të vronë, të merë kohën, të e orë me ushtru, këtu nuk i në orë na, me i në internet për shembul, ose me u kohën mas telefonit, që ka për njëve për shembul, si kemi pas, po u konë vullneti, me shku dhe me umar dhe me tregu që
ti po jep diçka për këtë vend. U to vreme, naravno da naša generacija drugačije gledala na sport, sadašnja generacija možda i drugačije gleda na sve to, ali mislim da u to vreme ja sam čekala, Bog zna koliko, na primjer, da padale možda i sneg, mi smo čekali u red, mislim, hteli smo jedva da gledamo neku utakmicu ili da igramo. Ja sam imala prilike jedno vrijeme, možda 4-5 godina da budem, pre 4-5 godina da budem i sa curama, mislim, u timu, trener u rukometu. I ono što sam vidjela, mislim, u današnje vrijeme, da ja kao trener, ja uvek sam bila tu prva, pa sam čekala ove dok su došle. Pa onda trebala sam im uzeti telefone, reče da je ovo trening, ovo mislim, nije igra i treba da se posvete, mislim, tom sportu. I ja mislim da s obzirom na tadašnje vrijeme i s obzirom na sadašnje vrijeme, to je daleko drugačije. Mislim, ta kultura u sportu je bila daleko drugačija nego što je sad. Më së më përsërit në, në është të dikush që se kape i audiencës, lërë është diska që se kape shtukë që po, lërë është po, papërme. E thanë zonja përmë, Mitrovica, jo që pas subjektivizëm, jo që jemi subjektivë, jemi në Mitrovica, apo lokalista, mi e përblesohet si qyteti mas për temi Kosovë. Ne da smo mi na neki način subjektivni, pošto smo sad svi dolazimo iz grada Mitrovice, pa kažemo ovako je bila Mitrovica, nego kažemo to stvarno, pošto to i stoji. I mi smo bili, Mitrovica je uvek bila grad sportista. Pse, tham futbolin, dhe më thonë, tham për futbolin, mos të i përsërit e kemi handbolin, dhe më thonë, basketbolin, pas të i kemi pas atletikin shumë të zhvillume, si edhe një, ashtu po më ne gjimnastikin, që une, mirë, nështë ato ma të reja, une e majme, në ashtu, dhe më thonë, kemi pas shumë deg, ashtu sportive, të se, dhe më thonë, e kanë grit, apo e kanë, dhe më kanë qenë karakteristike për sportin Mitrovicës, po thonë, pa lokalizm, pa subjektivizm. Znači da mi pričamo danas recimo o futbolu, o rukometu, o košarci, ali treba da znamo i to da i u to vreme imali smo bili veoma poznati po gimnastici također. Atletika. Atletika odnosno je bila također kao veoma važan sport koji se odigralo u Mitrovici. Tako da nešto, ono što je rekao i pre, ne dao ću da kažem to pošto živim ovde i mi smo ovde samo rođeni, već isto to je bila realnost u to vreme. Mirë të rinjë për këto, përmëndoj për këtë pjesën tjetër, s'kërë dashë me zgjatë, po kemi shumë shkolla, qoftë në futbol, qoftë në basketbol, qoftë në handball, edhe privat, edhe në përklube. Mirë po, mirë të rinjë sa është, po më nejë qështë edhe efekti sa po më nejë, jo zbuloj, po më nejë, po sa po formojmë neme, për shamëllë, qoftë futbolist, qoftë handbolist, qoftë basketbolist, më thonë cilësora, po elitarë. Që aty është pak një, po thonë, probleme dhe që, une, gjithmonë, po thonë, mos kemi kalu ma tepër në materializëm, se sa, në përbërë, po thonë, ka të i përfuji se është pak ashtu që është bërë qështë materiale, ma tepër, ajo, se sa, Përsa, ku nëzërët, sepse produkti i këtune shkollave duhet në qenë, dhe më thonë, prodhimi. Produkti i fundit është, dhe më thonë, prodhimi basketbolistit, handbolistit, apo futbolistit. Mirë po, e tani, shto e pytja sa po e rrimë në qëllitë? Takođe je važno, biste që i to imajući na umu da sad, u današnje vrijeme, imamo ove klubove, mislim, koji su, koji... imam, mislim, futbalski ili privatne, tako reći, škole i to. Ali, opet, treba istaći i to da u većini tog vremena, mislim, kad ljudi dolaze tamo, na neki način to vide više je kao materijalno, kao financije, kao ljudi na neki način da izvor financije. I ljudi na neki način ne obrate pažnju na to zašto je važno, na primjer, imati nekog, mislim, jednog mladog koji bi htio da se bavi recimo ili futbolom ili košarkom ili rukometom i čisto da bude ta osnova, mislim, zašto je za trenere važno da se ti ljudi ili ti mladi ljudi istaknu, nego čisto da neki način sve je to prešao tu
tu granicu i sad više se gledaju kao, kao materijalno više nego kao, kao ličnost, kao sportistu u, u, u celini. Imam, ja bih vam slobodno da. Na pitanje. Da, slobodno, da, da, nešto nisam ja teo samo da dodam. Dobro večer, drago mi je da sam vas upoznao, imam se da vam je prijatno ovde u Mitrovici. Hteo sam da, recimo, mislim, moje pitanje možda nije na neki način politički korektno, ali sam hteo čisto da im, pošto obično, ja razumem, dakle, to je period iz Jugoslavije, znači to jako, mislim, ja sam prvi jugonostalgičan i znam da, da smo tada kao celine imali, sigurno bili smo mnogo moćni i generalno, gledamo geopolitičkim odnosima tada i sve to, nekako sve što se dešava i u svakodnevnom životu i recimo svi problemi koje obični građani imaju, naravno opet su vezani za politiku, ali nekako se prvo ispoljavaju u sportu. I recimo svi događaji, loši događaji koji su se desili u, u zemlji, u državama bivše Jugoslavije, su se nekako prvo ispoljavali u sportu. Recimo i ti klubovi de, u kojima ste vi bili deo, recimo to je bila Trepča, tako i to su isto bili multietnički klubovi, mislim, bili su bili i Srbi i Albanac. Mene recimo lično interesuje da li recimo sportista neki može da utiče danas u recimo 2019. godini, da li, recimo, vi kao individue možete da, učite, da utičete za pomirenje dva naroda ili za poboljšanje odnosa, šta god, recimo, kao... I da li se trudite, da li mislite da, da recimo, može tako da se dođe do boljeg odnosa iz, između, recimo, Srbe i Albanaca, ako, recimo, ovo sportista ili ne, neko, recimo, poput vas, vi ste svi poznati, poznati široj javnosti, znaju vas, znači, ljudi, sigurno moji roditelji, sigurno ili tako neko. Znači, ja eto, igram slučaj prvi put vas svi čujem, čujem za vas, ali recimo jako zanimljive stvari sam čuo o vama. Tako da recimo, meni je to interesantno. Da li recimo, ti sportisti mogu da budu i pozitivan primjer, obično ih nekako gledamo individualno uvek kao negativno. Da li su sad recimo, mislim, to je neki imidž koji generalno postoji u zemljama bivše Jugoslavije, recimo. Imali smo pre prošle nedelje recimo da, slučaj da ima samo da se prošle nedelje recimo slučaj u Hrvatskoj kada je napad u recimo Metropolista pa smo imali recimo kad je bilo svetsko prvenstvo u sportu opet su negodovali zbog albanskih obeležja recimo šta mislite da li ti i mladi i stari ovi sportisti mogu da budu dobar primer recimo današnjim mladim ljudima ili nama svima generalno do të ndajme të mbjellë, edhe pse kryesisht pra arsyeja për më nëjë për me arë dherit e pytja për arsyeja se është shumë, për më nëjë shumë reale, është gjendje e cila është ekzistuese. Të pas për arsyeja shtatë që në shumicën e kohës për shemëll reprezentacionet, klubet, qofshën futbol, basketbol dhe sport e tjera, kanë qenë një farë forme të përzime, pra kanë qenë shqiptarë, sërbë dhe tjerë, për mëndaj që kanë ljushë. Po esenca kryesore që gjatë asaj kohë, me siguri që edhe tashë, si në mësë në kohën e taneshme, gradualisht për kohën ka ardhë një farë forme, një kohë kur politika e ka bëtë vetën, dhe gjithë shka ka fillu me u politizue, dhe ndoshta kjo ka fillu edhe prej jo që ka fillu po edhe ka qenë pjesë për nejku edhe sporti është politizu. Për ato, përdu me tonë, më përdo të po më jenë ketë që une të tri figurat sën nuk më pas mundësi me i njofë maherët. Unë besoj përdo që edhe prende mi edhe generatat maherët në siguri i njohen, po ju edhe une, ju edhe generatat tjera që jenë matreja. Po ndështa qa i shkon ajo, ose a i shkish mujt dikush prej, bezojmë në këtë ras për i sportezve që oftio, ose dikush tjetër, që me kriju këtë farloj mundësie, ta shprojë në vitën 2019, me kriju këtë farloj mundësie ku një farforme kish mujt me arrit dheri të kjo pajtimin, që ose me me thonë ta shpajtimi politik mërët mes kryesisht me shqiptarëve dhe sërbe, me siguri ke pojenta përmej të aty, të pas parasysh edhe problemet edhe qashtit, shumë të politizume edhe problemet shumë të ma që egzistojnë që është një to. Që li do për i uve, lirë është si në me... To je bilo pitanje za sve, tako da ne bi kogod ima, jel da? Sve i sve ne možete i vi. Da, okej. Okay. Ja ću samo da napomenem da je u košarci pokušano dobro, ja sam mali štih za nešto tako veliko, na primjer, ja lično.
ali u košarci pokušano i možda vjerojatno da znate da je bio uključen Bambi u ligu Bambi. Koliko su mogli oni da, da opstanu u toj ligi, bilo je malo teško. Sad, u ovom periodu bi trebalo već, to su ipak velike godine koje 20 godina je prošlo od svega toga. Zašto se ljudi ne bi mogli suočiti sa istinom da mi jedni bez drugih ne možemo? Mislim, mi polazimo od nas, jer mi smo ipak generacije koje su dosta starije od vas i koje su živjele u multietničkoj sredini, koje su poštovali jedni druge i zašto to ne bi moglo i dan danas? Ali postoje neki kojima ne odgovara. Mislim, ne znam zbog čega, ali sport kao sport ne bi trebalo da ima granice za to. Ne bi trebalo da kaže, evo ja sam Zoran, ja sam Mirsad, što ti da igraš sa mnom? Mislim, mi kao osobe koji su se bavili sportom i koji žive za sport, ne bi trebali da gledaju ljude onako, tako po imenima. Nego, ti si moj prijatelj, ja sam tvoj prijatelj. Izvinite što vas prekidam, meni recimo taj jako zanimljiv utjecaj recimo sportista na psihologiju mase, na navijače zapravo. Kako individualno možemo da utičemo da ovaj... Mnogo je teško, mogu vam reći da je jako teško, izuzetno je teško jer politika kao politika ne bi trebala da bude prisutna u sportu. Uvijek su govorili da sport nema granica. Sport je za cijel svet, za sav narod. Ali, to je najizraženije kod ali, nas, zato pitanje se volim te u svetu. To je pas para svi što ne biš me kjer me panbljel, ne prškako da se pošla si podota da me škuj. Pro, sen za kresori podot që sa i pregjet sportit basketbolit, pas sreç basketbolit është bon një tem me njerë mas luftës, në qofë ju kujtuat për generatat, me siguri ju kujtuat edhe klubi basketbolistik Bambe, i cili ka arë si pjesë e Ligës Basketbolit Kosovës, edhe i cili faktikisht ka kalu një kohë, po nuk ka kalu kome ditë sa kohë gjatë në Ligën e Basketbolit Kosovës, tash arsyet me siguri që kanë qenë shumëta, po si dhe që tjetë, unë përbesaj që aktivitetet edhe sportist, cilë për një me e një vetën që janë sportist, nuk ishtë dasht, faktikisht nuk është ta mulshu në këto rrimat politike dhe tash me... Po si sportist na duhet me kry funën tonë. Po mëse që pamë varë pasësh, tha Zoja që ashtë personi për shambull Stevani, Amir Sadi, a kështë dhe qofti i treti, i katërti, e senca ashtë që kjo me qenë mu bo për hirtë sportit, edhe aktivitetet sportive me qenë si pjesë sportit. E shtoj ma erët edhe kolegu kërë e bu një pytje, në tha që kërësisht po foljëm nëshka për grupet të fazëve, të pas për asysht që të fazë një farforme, po janë ata që penzisin atë euforin, po menoj, mëj me thonë nështë edhe nacionaliste dhe pse kjo se ta, po që penzirin pa dhe normal që sportit ta një pëndikon, të sportit pëndikon edhe të sportit shumë negativisht. Lërësht, në që fëse dikush deshte me shku diçka. Jo, gjithmonë është thonë dhe thua që politika dhe sporti nuk shkojnë bashkë për një këtu. Uve ki pilë rëqeno i të stoj da politika i sport një gëzajnë. Një moto, gjdo sistem gati gati. I të vazhë za svaki sistem. A najvishë është i zdražatë. Mirë po fatkesisht që në këto momente ne ende nuk pëmuj me ndo ato, të me thunë politikën dhe sportin. Dhe tani nuk... Mirë zonja e përmeni, dhe përton ashtu ekipin e Bambit, dhe nuk ka dyshim që tani politika po ndikon dhe me thot që sporti apo sportistët mos të jenë fem bashkë, apo mos të përndyshe, po, jese përndyshe personalisht, do njerë takon për shamu dhe ishë ato që kemi qenë po në generatë që është këtu rade me sërën e Stefanovi që portjere kemi pasën për shti, të akonë bërë njërë pimë, kafe. Tjetër një, ashtu përmëdhej, në shambull, në vdekin e Fadil Vokrit, ka pa kemi dëmëthasaj generate, ka arë prej nishtit për shambull, në varën një Lallit që pasën e këtu, thaj Rade Stefanovic për këtu, që kemi Mitrovicës, ka arë Zoran Batrovic që prej Malit Zi, në vërimin e ti generate që kanë qenë, e që mirë. Ato e raste ashtu të pak ta mirë, po, mendoj që
politika ishte dosht me undo, edhe pse po thonë shumë e vështirë, domethënë me undo. Po thonë me undo mos me ndikunin më sipas. Unë besoj që kemi pas kishim pas edhe sportist, po edhe ekipa që kishin qenë të interesuar që të garojnë, shumë në ligat tona këtu të Kosovës, edhe jo ose po shumë të mirë se ardhën. E që mendoj edhe duan e kanë edhe derën hapur ashtu. Prandaj kur ne kisha inkuraju, thonë edhe të gjithë sportistët, mirë po prap po e thon që janë të lidhur, do thon politika është ajo domethënë të e cila duhet ej, si them, të jep lejen apo vasi, do më thonë që edhe ekipet apo sportistët të gjitha nacionalitete për të kyqe, do më thonë, në së bashko në Kosovë, këtu për me për të ke fundit, sepse kemi edhe për para, kemi po, do më thonë, multietnicitet, që përdoj, e që është e preferume, të ke fundit, është do kur, edhe këmë to, mirë për, jo, vetëm të ne, ende ato s'ka përndyshe, krejtë Evropën, ki, vjen ai prej Afrike, vjen prej Amerike, prej në dhe s'ka kurfar probleme. E këqyre si sportist, jo ku ta di unë, po vinë Afrikanë dhe pa kurfar probleme, po dhe këtu që, ndoj që, inkuraju se kështë me që, edhe për sportist, po edhe politika mos ta zgjasë, dhe më thonë që, të mos ndikojnë, dhe më thonë, në vërtet, të ndikojnë në pikpame pozitive, që sportista dhe më thonë tjerë periode të kyqe në sportin është në Kosovë. Sistem jedan sažetak potrudit ću se. On kaže da najveći problem je u to, mislim, politika. Mislim, kad kažemo da politika ne utiče u sport, ništa nije loše da politika utiče na sport, ali da utiče na pozitivan način, mislim, na negativan način. Imajući na umu da sad kaže da imamo, na primjer, puno tih klubova, bilo strani ili domaći, na primjer, koji dolaze igrači još i sa strane, recimo Afrike, Azije, Amerike, tako da to je svugdje u Evropi. Također da, ja mislim da je veoma važno da ti sportisti nađu, mislim, sebe tu gde rade i tu gde hoće na neki način da usavršavaju svoju karijeru. Veoma je teško, mislim, izbaciti politiku, situacija kakva jeste, mislim, iz sporta, ali mislim da mi kao sportisti, mislim, trebamo da učinimo sve, mislim, i trudimo se da učinimo sve, da to na neki način ostavimo sa strane. Jer na neki način, ako ništa drugo, ti samog tog sportista daš mu to ograničenje. Naprimjer, on svaki put treba da čeka kao, ej, pa ovaj iz politike treba da mi da meni kao dozvolu da ja krenem, da ne bilo to da je individualac kao sportica ili ekipa. Ja mislim da to stvarno nije redno. Mi smo tu. Mislim, i za nas, naravno, bi bilo veoma dobro kad bismo mogli da imamo, mislim, i recimo, ostale klubove u Saveznoj ligi. Mislim da bi to bilo veoma korisno i za sport. I gde god imamo tu negativnu politiku koja utiče na sport, naravno, da uvek ćemo imati i takve probleme u sklopu sporta, ne samo sporta, nego pošto danas već raz pričamo o toj temi, to je o samom sportu. Ja se sam malo nadovezala, pošto je ovo baš dosta... Izvini, i on je rekao posebno i za... kad je preminuo Fadil Vofri, on je rekao da sigurno znate, došli su ljudi čak iz Crne Gore, iz Srbije, iz ostalih krajeva, pošto je bio veoma poznata ličnost, mislim, i u to vrijeme. Mislim da niko nije gledao to, mislim, ko je šta je, nego je bio, mislim, savršen sportista za to vrijeme. Mislim da je to bilo veoma korisno. Personalisht, unë i kom šojstumba, tada mu znam që kemi qenë zbashko në dvorim. I personalno, ja sam bio sa njima, mislim, dok smo bili, pošto mi se znamo, mislim, već dugo godina, mislim, s njima u ovom radu. Tako da ja, on je pomenuo i to, da izađem veoma često i popijem kafu, mislim, i sa sportistama iz srpske zajednice s kojima smo igrali zajedno, to nam uopšte nije problem. Ali dogod politika, ta negativna politika utiče na sport, naravno da i sportisti se ne osjećaju baš prijatno da savladaju taj strah ili bilo što. On je išao kod Gjigje već kështu gotovo 10 vjet i kom ushtru qikat e trepqes në hendbol. Ajo që kam ka bo mu më më tërhek pëj trenerit, është pikrisht politika.
za 10 godina rada u sportu, to jest rukometu, kad sam krenuo ne sa devojkama da radim, i posle tih godina jedini razlog zašto sam odustao biti trener više je bio samo politika, ništa drugo. To je uticalo negativno na moj rad. Izvinite, htjela sam samo, pošto je ovo ipak delikatno pitanje, ovo je baš pitanje za baš diskusiju. Htjela sam samo da kažem da bi trebalo što više organizovati ovako skupova, ali ne samo sa, ja ne znam da li se neko od vas bavio sportom ili se bavi sportom momentalno, ali baš sa sportistima i sa ove strane Ibra i sa one strane Ibra da napravimo jedan veći skup i onda tek da se vidi, jer nije problem kod nas, starije generacije, mi smo bili svi zajedno, nismo se odvajali jedni od drugih, ali ove mlađe generacije su, politika je dovela do toga. Ne, nije to neka mrže, nego rivalitet, pa u tome je problem. A mislim, možda je opet odgovornost i vaše generacije koja je zapravo i dovela do A možda je odgovornost i kućnog odgoja. Pa jeste, svega ima. Svaka... Ima. Svaka... Jer sve zavisi kako se ti postaviš kod kuće i onda tek to izlazi na ulicu. Zoja, po to fakti gdje što je saj prekjet sport, po to što... Shumërënësi, për asyë se është temë shumë ndishme dhe të e pasë për asyëshme në edhe problemet egzistuese që i kemi edhe me siguri që kjo nuk është prej kohës sotë, kjo është qysh prej kohës më hershme. Po një element që u cekë edhe që është shumërënësi, ta që takimet e tila është mirë me i majtë, po më nëjë sidë mësë të e pasë për asyëshme që na gjeneratat e vjetra në parforme e kem kaluat pjesën, po më nëjë të mundjet në stetit, kem kalu kohë bashkë. Ndërsa ka qenë ko më ndryshe, mirë po pasacërështë për gjeneratat e reja, pse jo mësë më bo bashkë, përmëndaj edhe të komunitetit sërbë dhe të komunitetit shqiptarë dhe të komunitetit tjera, ishë sportist që me dhonë kontributin e vetë në këtë drejtim. Zëtënia vëtë e ceko që ndërsa është mirë që për gjeneratat e reja, mirë po përgjitja ke që nga njerë edhe për gjeneratat e reja është mirë që për arsye se mënyra e urrejtjes vjen kryesisht për mënyrës që na edukohemi mbrenda familjeve tona. Dhe po besoj që kjo është një parforme mënyra e edukimit, po mënej mbrenda familjeve tani delin pa edhe ajo qysh reflektojna qoftë në sport apo në rrugë apo po dhe tjetë. Po jo samo jedan primer. Moj sin je rukometaš. On igrao za reprezentaciju Kosova. Pre 3 godine je otišao za Nemačku. Tamo sad igra i radi u Nemačkoj. U njegovom klubu on je Albanac, ali ima i Bosanaca, ima i Hrvata, ima i Nemaca. Zašto i mi ne bi mogli tako da budemo? Ne treba da pravimo razliku između ljudi. Mi smo više emotivno i lično doživljavamo to što je neki sportist ambasador neke države. To je sasvim normalno da svaki sportista bude dobar ambasador svoje države. Ali kod nas je problem ovdje na Balkanu, što mi sad zaista imamo problem. Da, čim izrađeš odavde... Ili sa što se drugim masivi, sa navijačima ili tako nešto, mi previše mislimo da sad treba da udijemo, ako ne znam, izgubimo, ako neko nije pobedio. I zaista mislim da je to možda problem i najbolje bi bilo, ja bi stvarno tako volao, da i ti svi sportici koji su danas baš aktivni, da pokažu dobrim primjerom, pozitivnim primjerom, kao što su svi rekli gosti, s pozitivnim primjerom, na lepo ponašanje. Samo je to poenta u sportu. Po, Zoja për meni ma ere tamo nekom djallin, i cilja është handballist edhe ljunë Liga Gjermane. Edhe, tha që aty për shembull në brana klubit ka dhe krat, ka dhe sërb, ka dhe shqiptar, ka dhe gjermane dhe tjera, kështu që pse atje për bëjka për shembull me ljubë bashkë, e këtu për shembull nuk ka mundësi me ljubë bashkë. Po ato që e cekve dhe zotnija, ta që në momentet saktume është kjo euforia, sidomos e tifozve të pas parasysh që për shembol gjdo loj duhet më fitu, gjithësysh, parasysh se aje ona ta një kume ditë qa në atët neve. Që që edhe një parforme po kryohet kjo farloj hendikon mes komuniteteve pa pas nevoj për një loje, për më nejë shumë thjesht që mundet edhe të gjithdasht me qenë faktikisht vesh një sport. A më në shumë një qështë?
e konkurrej që kënë du ju nështa me veç për pas nacionaliteteve ndryshme, po edhe neve na për shambull të i përsham e Prishtinën, gjithë e kena të njëtin, të i fos gjën ata që e kena ato euforin edhe veç na me fitu. Ja, ona kaže da ja mislim da imamo to rivalstvo, ne mora da znači samo etnija, mislim ono bilo etnička pripadnost. Ne, ne, samo ona kaže, mi smo Priština, Trepča i Priština, mi se kojemo. Mitrovica s Večom, to su najveće kuće, mi da znate kako to je vladi. Ovo to je Mitrovica me za Čom. Ali mi mora da se potrudimo da se ljudi sastave, da se klubevi sastave, u tome je problem da počnu, dobro sad, u košarci, na primjer, ima pojedinaca koji igraju za Prištinu ili igraju za Baškimi iz Prizrena ili igraju za Peć, ali klub kao klub da se integruju u kosovske lige, ovdje da se igra. Što da se ide van Kosova kad može zbog toga? Ali treba neko med da probi, u tome je problem. Kosovës do të me punu ma shumë, përto dikush do të me thuj që të ofële, që të barierën, po. Edhe nështë ta një pytje, të pasë parasyshe dhe përvojën e ju, ju falë që të kësha po se, pëse mungon kultura sportive? Kultura sportive, po folë, të janisën prej të fazve, të jeshtë e dhere të sportesën. Qa menoni që kanë diku, ndështë ta që kjo kultur sportive, një farë mënyre, unë po besoj që ma herët ka qenë shumë ma mirë që që është ditë të sa. Po, është të vërtet, po sa qërështë tash këto grupet, po mëndë e ishtu tifozve, tifozeria, që bëjdojnë, apo fansat që bëjdojnë. Mirë, esenca e këtune tifozerisë është mëndë e që ata duhet me qenë fanatik për klubin. Kur thonë fanatik, jo gjeloz, jo prepodeja si mirë, po fanatik, sepse, dhe më thonë, i lidhëm për klubin e vetë, edhe kur është mirë, edhe kur është kapodhë, edhe kur ka rezultate, edhe kur nuk ka rezultate. Më thomë, esenca asaj e sportit duhet tjetë ajo. Mirë, to raset tila kemi në Angli, kemi në Gjermani, kemi. Mirë, për këtu të nemi, ju thonë të drejten, tarë për tifozeri, kur përhonim, tani, kanë fillu në shumë ashtu klube, shumë e kemë të vata, në një mënyrë ndosha ta të veqin edhe politik të klube, e me bile-bile dhe me gjonat pahishme gjohet e ku ka një do të sulmoj si tifozeri kërësin, apo ku ka një prandej, është një poste vërtet që nuk është ajo tifozeri, folim gjithni do më dhamë të në kushtet tonë, që ka qenë përpara. Tifozeri e pasër, pa interes. E këtu ka disa interes atë të tifozerine, të cilët them, ju duhen ku të di jo kashmijete, jo kashmijete për këto gjohet, për këtë që ka kalua dhe ajo një aspekt dhe më dhamë që nuk është. Dërësat e vetë sportistat, unë më dhej që nuk është efeksume, po foli për futbol, po më dhej edhe këto në handball, në basketball e të më përmërsoj, nuk është efeksume që ka, që ka do një nga trendë mirë, ato janë normale dhe në Evropë, në po më dhej këto ligat ma elitare shien, ma dhej në këta pyti e rrugë, shtyrë, nëse, mirë është të në pitpap e bukfali, nuk kemi shumë ashtu të dërësat e tifozerit po, të tifoz bile edhe me zveti, apo qoftë edhe në me po. E që nuk është një një gjohë mirë. E tash mendoj që kanë ndiku mjatë të disa gjohën atjera të satë kanarë, mi jo para kohë, po ku ta di une pak besa droga, këtë që krejta to e në reflektimi asaj që nuk është ashtu në regullë që kanë një në ndodhin gjohën atë të cilatë nuk e në sportive. Pitan je bilo u vezi në të statja kulture, mislim, u sportu ima që në umu da posebno izraženo sad, mislim, u sadašnje vrijeme, dok pre, koliko se mi sećamo, mislim, nije da nije imalo, ali barem ne u ovakvim razmerama. Gospodin samo kaže da što se tiče navijača, mislim, navijača to stoji za sigurno, dok kod sportista možda to je veoma malo. Imam, mislim, mogućnosti da vidimo i u sportskim terenu, mislim, i vani, kad imamo te nesuglasice između sportista, ali to je očekivano, mislim, tokom kad se odigra neka važna utakmica ili to, ali važno je istaći to da što se tiče navijača, sigurno postoji neka vrsta, mislim, politike koja se uvlači, mislim, u svemu tom i naravno će na neki način ti navijači ponekad i divljaju i ponekad kreiraju te stvarno nesportske scene
tokom navijanja. Kjo zot nija, dhe është një shkanë të pitur? Për shëndet i gjithëve, jam i prajnë dhe Lija, edhe do më kjo që ka diskutohet të është një mundësi shumë mirë për neve, me mësu për kalumën, për sportin e kalumën, mirë po në kom një pytje rrëth një dukurie negative që është të egzistu në vendin tonë, po ashtu edhe kurve në botë, pra është të ola për bastore, edhe do më thonë, a me ndërëmë se futbolin edhe dhe sotme në kështë i njëjtë si në kalumën, edhe këtu ka ndiku negativisht, dhe më thonë se ka orë dhe në gjendë, so që për nërë të kluëve kam pranu me shqit dhe uja, ta shka pare, dhe më thonë nuk ka pas futbol të fërë. Moje pitanje se odnosi na ono što vi, svi mi ostali, mislim, vidimo i to jest ove kladionice koje imamo svugdje po gradu i na neki način ni sport, ni futbol u ovom razmenu, mislim, nije možda do... Sad ne pričamo samo o lokalnom, nego i međunarodni sport, tako da i tu ima sigurno te klečke kao kad neko prodaje igru ili tako to. I tako da mislim da je i to mislim, važno istačno, posebno u sadašnje vrijeme, tako da kakav imate pristup. Propo, ti muri smo bastore, pa bi se onako ozbog futbolu. Znači, dok mi pričamo o futbolu, tamo ima kladionice. Ošte je vërtet që po mene i mirë, po në ndodhën këto, ashtu po ndodhën këto gjonat tila, edhe shumë e vërtet të është mirë. Futbolu është bërë një biznis, edhe është biznis jo shumë i madhë. E tani, po sa qërështë të bastore të janë, dhe me thonë, e kanë, efekti negativ që këtë është në Balkan, të në Balkan. Po këtë në burë? Mirë, oke, mirë, sigurisht po, mirë po ma te për të theksume janë të nektu në Balkan. Sepse shumë ekipe, për shumë investojnë në klub, në ekip, me qëllim që të jetë i pare, sepse me regulore, dhe më thonë, janë elion regulore që të danë në arenë ndërkomtara, për në gara ndërkomtara. Dhe pastaj, ata këqyre ato me i materializu dhe me i këthyt gjitha ato paratet që datë kanë investu. Dhe pra dhe në vjen dire dhe kurdisja e këtyne rezultateve. Po sa qërisht, edhe në kampionate vendore, mirë për po sa qërisht që to në kurdalin në ligat, në garat ndërkomtarë, garat ndërkomtarë, mirë. Po thomë edhe njerë, ma te për është në Balkan, mirë po nuk është edhe... Mirë, kemi pas rrasin para disa vitën në Itali. Po. Ka qenë po, rrasin në Itali. Masive. Po, masive këtu, ndo më thëmë ku kanë denu edhe klube. Po që nuk është e mirë për futbolin, po sa që është me futbol, se këto dhekë, me thonë të rrë, pa i në qëmë. Pa i në qëmë dhekë tjera, po në handbolin, basketbolin, mirë për futbol. Futbol, në ty këtu edhe në Gjermania, në linë Angli, mirë për shumë apak se sa që ndohë të në Balkan. E të kam të vetë që më falë, edhe të thëmë që për shumë rrasin e Skënderbeu, nuk kemi që kanë në Shqipëri. A të da këtë mirë, ta shëndër nuk është, po më dhe i kështu vendimi përfundimtar, mirë për jonë të ndenun për 10 vjetë edhe për akuza se kanë kurdisë ndeshë. E që ato UEFA i për cilë vite me rrë dhe mirë, që thënë, kënë nasi mirë, po ajo është bo një dukuri, fatkesisht dukuri negativë. E në kalumën, a ka posë? A ka në existu këtë dhëmë, kohë në juj? Ka në existu. Ja, vërba. Ka qenë prognozë sportive, jo të është bastore, ku i ke për... Mirë, ka qenë vetëm përshamon... Manifilime tila, ka në existu. Jo, ka qenë përshamon, jo. 12 ekipe i kanë shtinë, ato i kanë thonë... prognozë sportive, pasporës ka prognozë. I ka posë 12 ekipe, apo 10 ekipe, edhe jo si tash përshamon që i hi 500 ekipe, ligën italiane, ligën gjermane, ligën po, pe ekipe i Kine, Hong Kong, atje, pe Hong Kong, ajo dhe me po, edhe tash është bo dhe me thonë një dukori, mirë për fatë kështë negative, po, edhe fështirë parandalonë, më thonë. U kratë. Unë e të shtaj gjotë, po, së probleme. Što se tiče kladionica, i on se potpuno slaže, mislim da situacija je takva kakva jeste. Sigurno timove koji, na primjer, iz Nemačke, Engleske, mislim nije tako, ali s obzirom na Balkanu kaže da to stoji za sigurno, da igre se, utakmice se nameštaju. Tako da imali smo takav dokaz, mislim, i sa
sa timovima ovde, mislim, na Balkanu. On je pominjao takođe neke od timova, mislim, koji su radili te nameštanci. Naravno da UEFA veoma strogo, mislim, prati. I, na primjer, da, mislim, dok je stvarno uzeo sve one dokaze kako bi mogla da dokaže da to nameštanje, mislim, ti utakmica zaista stoji. Veoma je teško reći da to može na neki način da ne utiče sad na glavni, mislim, ono, kao razvoj, recimo, fudbala. On je rekao, pričamo o fudbalu, pošto manje toga ima, recimo, u košarci ili u rukometu ili drugim sportovima, ali posebno fudbal. Definitivno, fudbal je taj koji je na neki način pokrenuo, mislim, velik biznis i velike pare se vrte, mislim, oko tog sporta. I naravno da tu gde ima pare, tu uvek ima i takve stvari i takve dešavanja, mislim, po klubovima i to. I on je, izvinite, on je samo istakao to da je pre, pošto je bilo određeno pitanje kao je li postojalo i pre one kladionice i to, on je samo to naveo da u to vreme su postojale te takozvane sportske prognoze. Na time, mislim, se igralo. I ti imao si ti 12 ekipa i dao se prilike koji će biti rezultat, a ne ovako sad imaš timove, recimo, iz Afrike, Kine, šta ti ja znam, to je nikad čuo, ali opet u kladionicama, mislim, možeš naći i te parije. Mahirata, Linda, Hrvatska, Ejdan, četvrtatan, sport još politi, zoom, koje su bude. Da će mi ti prijeti krove, sportiste, še kad će na to, a kam vas barijera nad kore, a kam vas dalime, si grupet glave, voliste, basketboliste me u kraj institucionat, da ja kan čen. Udon, a to dalime, povese sad pošihem u Kosov, si doma s grot, grupi grove, futboliste, se basketboliste, nuk prven, sam čok i televizionat, nuk počeo mlade. Kada tko, a kan čen je njejta, ču se už sad, a duka će ima duša. Znači, pitanje je to, je li u prethodnim godinama je li bilo više podrške od strane institucija, što se tiče posebno za žene u sportu, imajući na umu da u današnje vreme se vidi to da žene su nekako ostavljene sa strane. Sad ne znam kako je bilo to u prethodnim godinama, ali pričamo možda konkretno u vezi sporta. Он биле ме промена, че фактори креосол, че он ка вез преме љувит, он се ме умор, мен и спорт, ошно на јам. Он првете персоналиш, но компос пенгеса, пре фамилија стен, пр му ка че е шум нормале. Еле ма мен мендја че еле пар ато гроќи, кам љувит параниве, хембол е че нор, не хембол, му ке компос бариерат, në ashtë ato më teksume me thonë. Për ndryshe, unë ndihë në krenor, unë burin e kam shahes, sëse për me në maherët, po fatkecësht mija nuk e marrë me asë një sport, asë djoli e asë qika ja. Për ndryshe, kam lujt hembol edhe sinon, edhe mas luftës, për me thonë, kom pos pauza për jashtim 7 zanive, aq kom pos pauza në karierë të eme sa jo marrë me hembol aktiv, e mandej edhe kom vazhdu me tjera. Sa jo përket para gjukimeve, kom pos mbështetjen e burrit, po flasë për kohën kër jo më martu, edhe që nuk kom pos asë një penges. Më thonë, kur lumë, ta e din që lojt për kupa, për shambull, luhën mes javës, lojtë për pika i ki në fund t'javë. Edhe mu më ka marrë kohën faktikisht në kuptimin e mirë t'jallë, se unë kërë flasë për e bëllë, nuk flasë me trapavija, po flasë të avanë që shukon edhe me atë emosionin që e kom përjetu edhe.
Što se tiče kaže sporta, definitivno nije bilo, mislim, ti predrasuda, imajući na umu, mislim da ja sam imao, ono što sam rekao još u početku, ja sam imao veoma jaku podršku od strane moje majke i ona me je podržala što se tiče onoga što sam odredila, mislim, ja kao ličnost da tim sportom ću da se bavim. Naravno je bilo isto i okruženje tako i mogu reći slobodno da i ono, ja kad sam se udala, onda sam mogla čisto da se bavim tim. Naravno da su bile neke momentumi, mislim, koje sam trebao malo da stajem sa strane, mislim, dok ne prođe jedno vreme, ali pošto je bilo, su bila i deca u pitanju i to, i stvoriti porodicu i baviti se sportom, naravno za žene, to malo nije baš tako lako, ali s obzirom na sve to, ja sam imala taj elan i tu energiju kako bi dalje krenula, mislim, pošto sam napomenula i to da sam bio trener prilično dug niz godina kao trener, mislim, i sa devojkama, to jest u rukometnom klubu, tako da za mene stvarno nije postojao, tako reći, neka prepreka za cijelu. Se le aktive, ja kam teren vitin 2002, atëherë kërë kom lëndu meniskusin edhe nuk kom pas sukses në operacion. Për ndryshe, sporti ose hembolli konkretisht nuk ka kufizim moshe, atë sa te je i gatshëm edhe njën vetën me lujt, mund është me lujt. Për shembol, Svetlana Kitiqi për mu ko një dëllë, një femën, një lojtare e zoja që e ka një jo veç ish Jugoslavia, ato saj por, po edhe ma gjerë, edhe në Evropë, po njoftë. I ja mislim da je vama korisno da bavite se sportom, barem po meni, ja ne mislim da su godine u pitanju, dok se ti osjećaš ono zdrava i možeš da si, misliš da možeš da se baviš, ti možeš slobodno da se baviš. Sve do 2002. godine, možda sam pomenula i to, da ono kad sam imala jednu prilično tešku povredu i onda sam se odrekla ono sporta. Ono što sam možda nisam pomenula je to da mi je muž isto se bavi sportom, on se bavi šahom, dok moja, imam dvoje dece, mislim, nisu izni čerka, oni su antisportisti, mislim, na neki način nisu se nikad bavili sportom, tako da eto ti, mislim, postoji ta raznolikost, recimo, i u samoj porodici. Čadu, Daška Meditna se institucionat na tko, oni imam dom prioritet tjera klubove sportive që ka po Asveskoj, vazhdojmë se sa grave, ka qenë edhe na tko, që është sajt, që samo... Znači, ono što sam tela da znam, da i same institucije su dali više podršku, mislim, muškarcima ili su bili balansirani i za muškarci i za žene, imajući na umu da u to vreme, mislim, i sportom su se bavili, mislim, i muškarci i žene, na tom nivou. Pa nërkani, për atë ko, mundu me folë më mirë të dy kolegët e mi, përshka këse gjenerata jenë... Ja mislim, që të tijë të vremena, ovi sigurno, moje kolege, dvoje kolege, sigurno znaje mnogo bolje da... Nuk e kanë zonat kohën e artë, që e kanë posë... Pošto oni su doživjeli to vreme, tako da sigurno oni imaju šta da kaže. Evo ja, najbolje ću ja, pošto dolazim iz dve različite sredine i dve različite kulture. Naprimjer, moj početak, tamo gde sam igrala ja košarku, nije se osjećala razlike između muških i ženskih klubova što se tiče opštine, normalno. Tu pas para sviš, pa znači lipe i dy vendeve, taš pravo. I prej Bosenskom, a këto je martuje, edhe on e kërë nuk o kom hetu, për me që dalo shmerin që ka mujt me qenë mes gjinis femnora, po mashkullore, po qofta dhe institucionet që i kam përkallë. U to vrej. Po folje për atë kohë. Kad sam došla ovde na Kosovo, taj početak i nije se toliko osetio, ali sve bliže ovom vremenu današnjem, drastična je razlika. Izuzetno mnogo se investiralo u mušku košarku, u muške sportove, žene su ostavljene po strani totalno. Jedino je opština, jedan neki mali deo dala koliko se je moglo otići na utakmicu ili možda po neki sendvič usput da pojedemo, eto to je bilo toliko, a vidim da je to i dan danas tako. Nema nekih... Mekaline kohës, si cilën herë të u vërdë
kohën atë, si në mësë po, po besej që është bo keqe ma keqe, për arsye se një farëforme tani është po qartë, për në i kylloj diskriminimi, për arsye se janë favorizu shumë ma shumë klubet që kanë pas meshkët, si sa klubet femra, dhe për këtë arsye, tëtë në rastit saktu me kena pas në shta mjetë e materiale, vishë me sa me vjeni se më vëqë, ose sa me bo qatë rrugë për me lukë një ndeshë. Evo, jetën konkretën prime, baš početkom neke 2000. godine, kad je Trepča počela euforija košarke, to je bilo izuzetno vreme, to su odlasci na utakmice, autobusi navijača, kad se išlo za Peć ili za Prizren, to su puni klub je organizovao za mušku košarku govorim, ne za žensku, ženska nije imala uopšte to, ali muška košarka, pune su dvorane bile. Ja sa svojih troje dece, non stop na svaku utakmicu sam na stranu, Peć, Prizren, Gnjilane, Đakovica, uvek smo bili prisutni. I to je sve klub plaćao jer su imali sponsore, u njih se investiralo, imali su igrače sa strane, imali su Amerikance i da ne nabrajam sa sve to, ali je bilo uživanje, mislim, bez obzira što je to muška košarka, ali žene su bile po strani. One su mogle samo, eto, koliko dodu na utakmice da se vrate. Pa, pa to je nerče, euforija, to me ne je basketbolzit, mi siguri je është vrejt, mi qatë kukur investimet ma taj e më bom basketbol, mi po kresisht është bo te grupi po në ispërtisve meshkri. Që fatkecisht për të në ona shë një loni sportiste femna ose klubet që kanë pas sportiste femna. Ama për shembull vitet e 70-ta kur kanë luajt hendball. Për hendball po flas se më mirë. Kushës. Ma shumë më interesu atë. Për shembull shteti i ka mbështet. Ka qenë sistemi i tillë, ndoshta inkurajues për ata që janë marrë me sport, ju ka siguru punën për shembull. Edhe në që ka qenë sistem shumë më i mirë se sa në kohën tem, kur unë kom luajt, edhe po gjë. U kuptan, ajo kon tavan vullneti i postërt për me lujtë edhe mu marrë me spa. Tako që kaže i vreme preton da i bilo veoma drugače ime që na umu da o to vreme, mislim, je bila i sama država da je stvarno podržala sportiste i se potrudila da ti nađe, mislim, recimo radno mesto ili tako nešto, pošto i sama država je li imala na neki način taj tu mogućnost i interes na kraju krajeva da to odrazi. Dok je vreme, mislim, kad sam ja počela da igram, znači pričamo o prethodnom vremenu, dok kad sam ja počela, nije bilo neka stimulacija, mislim, kako bi investicija u tom sportu, kako bi mogli nešto dobro da se uradi po tom pitanju. Mirpo, për shembull neri, mas gjitha soj kohë, unë 30 vjetë ja këmë jetë pjetës tam, për jetës tam e këmë jetë hembollit, sa dhe sve dite kur fut në palestër, nuk më interesëm kur gjë. Mas pari, s'ka lidhe është të fshin e jo palestër, unë i mushi, mushkmit ajrë palestër, se unë e di që atë jo më rritë, e ka atë efektin e me. Ali kaže opet za mene, kad ulazim, pošto sam dala, kaže, 30-ta godina, mislim, iz mog života, mislim, rukometu, i kad god ulazim u neku salu, sad bez obzira ili ima prašinu ili šta god, ja stvarno volim kad uzdišem svu tu prašinu, pošto to je moj život koji sam imala, mislim, kroz cijelo ovo vreme. A kod i përgjithë ka tjetë? Në shta shkon mirë për shkak të kohës, edhe venin që i kena, vesh me këmbyrë. Oke. Jo, me zdi më naltë. Po da me zdi shka tjetë. Ma, možda pasli. Ovako, ja se inače bavim aktivizmom u sportu, isto jako dugo. Zadnjih godina pokušavam nekako mladima da dočaram uopšte šta je to i kakav je osjećaj baviti se sportom. Mislim, za vas znam, evo, odavde sam iz Mitrovice, moja nana je bila sportista, gimnastičar ovde, poznat, tako da u sportu smo, da kažem, isto tako cijela familija. I ono što je meni bitno je da mlade motivišem, da nekako učestvuju u svemu tome, da se bave sportom, ne more možda profesionalno, ali eto da nekako to bude sastavni deo života, jer je sam sport po sebi zdrav život. Znači, moj sport je vezan za prirodu.
Znači, ja volim taj dobri sa prirodom, ono što ste vi rekli, dok se ne isprljam onako dobro da izuži u blato me vadim, ja smatram da nisam ja. Tako da znam o čemu pričate, vašu energiju posebno osjećam, ja vidim, to je ono što je potrebno čoveku da bi bio u sportu, da upravo ima tu energiju. Dakle, čovek se sa tim rađa. Jeste da je sve sad komercijalizovano, sve se vrti oko novca, tehnologija je napredovala, čovek je nazadovao, ali šta vi nama možete da kažete, da nam poručite da mi koji se sada borimo za te mlade, da im dočaramo, da im nekako prenesemo to, kako dopreti do njih? Šta li vidite kao rešenje u svemu tome, da li ulaskom u politiku, kako ste vi rekli, da opet dopusti se toj nekoj politici da bude sastavni deo sporta, da li promocijom ovakvim nekim debatama, ili šta li vidite kao rešenje i kako privući mlade da učestvuju jednostavno, da se vrate tom nekom zdravom načinu života? Pra, pytja ka zbej kresisht, për arsye se personi që bën pytjen merret me alpinizëm, edhe po thotë të pas para syrës që është një diçka që është kontakt me natyrën, po thotë plotësisht bashkëndjej edhe me handbollistën këtë rast edhe me basketbollin, po edhe me sportet e tjera, të pas para syrës që one për të nuk e ndjej vetën që janë pjesë e natyrës, në qëfëse nuk përlyjnë, për shumë, për arsye se qaj është esenca të mëndaj qenë. Na pe kem probleme kryesor, po thot me ato që qysh me inkuraju edhe me motivu të rritë që me qenë pjesë aktiviteteve s'pothojna, po thot që mu merë profesionalisht në është me sportet caktume, po të paktën që këta të ri mos me qenë pasiv edhe me qenë aktiv në aktivitetet fizike që mujnë në bo. Kjo kishme që nështë ashtë që kjo mënyra qysh përbojnë asonte, a ishtë doshë nështë që me ftu që tha dhe ma ere, dikosh nështë edhe me ndiku edhe të politikat që ata me ndryshu politikat për sportin edhe me inkuraju të rritë, nështë atë cilë kishë me qenë elementi ma i duhën këtë drejtë. Evo ja ću vam to nešto. Ja mislim da bi prvo iz školske klupa trebali da... Edukacija da bude prvo iz onih osnovnih škola da se počne. Ja vidim da je jako zapostavljeno fizičko vaspitanje u školu. Oni nemaju neki. Mi smo u svoje vreme imali tri časa nedeljno fizičkog obrazovanja. A danas jedva je na jedan čas, uzmite loptu, trčite na teren i gotovo, završeno. Niti uče kako da trče prvo, a ne da neki sport odrede sebi. Ja mislim da prvo početak odatle treba da krene. Pa onda evo i ove organizacije koje su ovako sad baš zastupljene po Kosovu, organizacije koje se bave okupljanjem mladih. Zašto ne bi organizovali ovako skupove malo češće? Organizovala sam ja promociju i alpinizma i planinarenja i... Ali najbolje bi bilo... Jako malo, moji prijatelji neki uši tu krug da kažu desetak... Nisu zainteresovan. Nema zainteresovanosti među mladima, da je to bilo, da istim mislim, da tako kažem, poziv na pivo, verovatno bi svi došli. Upravo tako. To mene zanima, kako privući uopšte te mlade da dođu, da to čuju? To je najbolje organizovati po školama. Jedino tako ih možeš naći. Inače, ako kreneš na korzo, nema ih nigde. Ili su u kafiću, na internetu. Ja polazim, dobro, ja imam odraslu decu, mislim, moji su i sin i čerke, imam troje deca i dve čerke su udate i sin mi je oženjen, kažem, on je u Nemačkoj, ali čerke su ovde. Starija čerka se bavila košarkom, ali do nekih 18 godina. Ode na fakultet i zaboravi sport. Ja da se bavim za nju ne mogu, ali mogu da gledam utakmice. Po to që fakt jesh, dështë aktivitete edukata fizike në për shkolla të pas parasyt që shumica e orve të edukatës fizike ose s'mohan pare se zavendësohen me orë plëtsuse në i lanë tjetër. Kështu që ndështë ta kishë me qenë kjo, ndështë ta mënyra edukimet, ndështë ta që një parforme kishë me dhonë në ndryshem në këtë drejtem, edhe mësë me konë të fmit, përshemull, ose të trit, më dhonë ajo që veç mërë në tupë në e lune, po janë disa elemente që duhet për sfortin, për më nej duhet me dita dhe duhet me mësuj gjithë ne, për arsye se përta të ne kanë fmit që dhe një moshtë caktu me janë merë, përshemull, dhe shta me basketbol, për prej një moshtë caktu me, për kanë këllu fakultetin të anë e kanë gjanë të omë. Të e posë parasysh që jena dhe gati ka funde, i përshemull, dhe shta dhe për fjallë të fundet. Gjurë, për këtë zonjusha, ka që fa,
Moste pa se reći po porodi, pošto organizimi šumi dobit i sportit na škola. Znači, što se tiče samog sporta, je veoma loše i organizovan u svim školama. Se vet fakti, da ma thonë që edukata fizika është kur tu prej tribe në dy orë, da ma thonë shihet se saran si i jepet kulturës fizike. Ima i që në umo da fizičko vaspitanje od 3 časova nedeljno, sad je samo spada, mislim, od 2 časova, daje ti do znanja, mislim, koliko se daje ta... Sepse për para kemi pas edhe garat shkollore, që une tash nuk po isho, garat e shkollove. Mas pari në shkolli ke pas garat në mes klasve, po, pas taj shkollat në mes vetit, shkollat një qyteti. Jo, pre znam da je bilo, mislim, u shkopu shkolle ti si odigrao te u tahmice, recimo, futbal, bez obzira koji su pa, pa me je krenulo između škola i tako na regionu i sve dalje i dalje. Dok toga više ne. Që në përëndim, për shumice në përëndim, pa don, i kanë formu, ta është deformim profesionale, kom në futbol. Futbolin për shembull e kanë futur në për shkolla. Përëndim asit, futbolin është pjesë e domethënë ku, sepse përveç domethënë aty, prej aty fillohet është kualiteti, mirë për bëjt kualitetit, kvantitetit, kvalitetit, bëjt kvantitetin, zjedhet kvalitetit. Pra dhej, të gjitha ta monitorohen në për shkolla, pasaj ofron talenti që dhe linda aty domethënë ofrohet në klub. E që aty është domethënë zhvillimi, unë e popoli tash për futbol. Znači pričamo o futbolu, znači u zapadu, znači krenemo i u školama, mislim da to je na neki način, kaže, prazi deformacija, znači, ali pošto je samo to je u futbolu, u toj struci. Tako da u zapadu, na primjer, da oni su deo, mislim, fizičko vaspitanje i futbol i naravno da tu možeš da vidiš na primjer, koliko su ta deca talentovana za taj sport i naravno to je veoma lako, jer od kvantiteta možeš da nađeš taj kvalitet. Žešišna razlika tada sad, obrazovanje. Pro, edukime, ti kure da taš. Išam do lidh me mua beti. Kur kom fillu si trener i qikave në klubin Treqa, kemi pas numër të vogël të interesum. Kad sam kreo kam trener u klubu Trepqa, je bio veoma malo zainteresovani za taj sport. Me tonë nuk e dijen ku. Derisht po tonë. 12-13 qika që je marrë me hembal. Edhe me ato odosht me paramendu me u vjeq një klub. Znači 12-13 ti dhe vojaka koje si bili zainteresovani i ti možeš da uvidiš mislim koliko je bila ta zainteresovanost ili nezainteresovanost. Edhe kemi shfridzu mundësit me shku në për disa prej shkollave filore. I onda smo krenuli da vidimo po ostalim shkollama, osnovne. Edhe nuk kemi gjetë kur gjatë. Nisë më mogli da nagje për tu zainteresovanost. Se s'na kanë lënë arsimtarët ose profesorat e edukatave fizike me u afru, bile, as me në jep qasje me pas kontakt, me thonë, jemi qëta, prej si saj kohë mune marë në all sport dhe mune emru, atëherë kemi shfrydzu radio televizionin e Mitrovicës, kemi majtë shpalje një mujë reshtë kështë, edhe kemi pritë fëmijët me u lajmëru, dikush para dite, dikush pas dite, prej klubit, edhe si rezultati kemi pas ofër 500 vojza të moshave të ndryshme. I kad posle izvesnog vremena smo viduli da nastavnici fizičko vaspitanje nam ne daju na neki način da idemo u školama, onda smo krenuli preo televizije, lokalne televizije Mitrovica i onda smo uvek odmah uvidjeli, mislim, da je grupa bila skoro do 500 mladi koji su se prijavljivali, mislim, da bude. Tako da je to imao više uticaja nego ta poseta, mislim, u školama. On ju kështë fanë ndrushëm për kohën, edhe për shkak edhe të tjerve që nësmi marrë dhe kohën më shumë, edhe për gjitha tregimet e juhet që përvesej që kanë gju interesen, po mëndaj si dëmës të generatat e reja dhe shpecej që kena mu pa, po mëndaj edhe në takimet e ashtë. Hvala i vama što ste nas odabrali da budemo prisutni u ovom skupu. Bilo nam je veliko zadovoljstvo, a ne znamo koliko ste vi zadovoljni s nama, pa nadamo se drugi put biće bolje. Hvala puno.